Covid-19 tashmë ka prekur shumë ministra dhe deputet, por te qytetarët, kjo gjë shihet si mos korrektes nga ana tyre ndaj masave anti-Covid. Sipas qytetarëve, ministrat dhe deputetët urdhërojnë vendosjen e maskave, por vetë ata nuk e zbatojnë këtë gjë. Ministrat dhe deputetët tashmë preken me Covid. Mendoni se nuk po mbajnë masat e duhura? Patjetër që si mbajnë, ato na këshillojnë ne mani masa mani. Pas distancës e majra, i ke pa në parlament, dikush e ve, dikush se ve, është pa përgjësia atyne, jetë mësëm ne pri atyne. Pri atyne nuk mëso njeri i të harrojmë. Po, kjo është gjitha, po rujtë distancën, majtë maskën, pasu të ako në kafet, këto kafet kot janë në gjamit. Se ti edhe thukë shu edhe shkof, futësh ati e ri me orë tëra, ati e merë infekcionin, se zbonë. Unë për vete në time nuk hi, asë në kafe, asë njeri së takoj rrugës, maskën këshu, distancimi me burin, vazhdoj punën. Jo, nuk e mendoj. Ideja. Sa? Se kur arrin, gjithë do ta kalojmë këtë. Edhe që neve maskohemi me kështu, do ta kalojmë. Se ka qenë shkurt kur ka fillu. Gjithë do ta kalojnë. Kush më vonë, kush më afër, nuk e besoj që të jetë kjo. Pa hala si ka ngurdh ato inshallah të gjithë. Çfarë punë janë të bëta? Ata janë të marrë dhe rroga vetëm kot, atje. Edhe nuk është deputet i ligjshëm ai faret. Janë pa votuar nga populli ata. Losia e njerëz që pa përmbajtje fare e njerëz. Ata thonë mos e mbani fare thot atë. Vetë ata shiko, nuk interesohen për Covid shumë, ata interesohen për politikën më shumë. Shkon e futën në popull edhe ata. Mbaj mbledhje bën ashtu, po harrojnë që ai Covid nuk pyet as për deputetin, as për ministrin, as për presidentin, as për mua të thjeshtë pensionistin. Që prej ditës së djeshme ka hyrë në vëzbatim vendimi i kufizimit të orarit. Tashmë do të ketë një kufizim që nga ora 22 deri në 6 të mëngjesit. Ky bllokim do të zgjasë deri më 12 orë.